Këtu është horoskopi e hënë 3 nëntor 2025. Përshëndetje dhe faleminderit që jeni ketur në kanalin e horoskopi i Fationit. Dashi. Është e mundur të gjeni zgjidhje që kanë të bëjnë jo vetëm me punën, por edhe me dashurinë, duhet të qëndroni larg çdo armiku. Kushtojini disa momente për tatësisë, sepse kohët e fundit nuk jeni ndalur për asnjë moment. Demi. Ju duhet kohë për të kuptuar se cilat janë nevojat tuaja, planifikoni pasditën tuaj në mënyrën më të mirë të mundshme. Kufizoni përpjekjet tuaja fizike, sepse për ca kohë tani keni përjetuar siklet të vogël, këmbët e lodhura. Binjaket. Ju lidhni kontrata të rëndësishme, një ndryshim mund të rezultojë më i lehtë se sa pritej ose, në çdo rast, këto ditë diçka zhbllokohet. Të këshilloj të bësh zgjedhje në dashuri, është një horoskop i shkëlqyer për njohje të reja. Gaforia. Një moment reflektimi, pushimi për punën, edhe nëse nuk përjashtojmë që njerëzit që kryejnë veprimtari të pavarura kanë tashmë një projekt për të kultivuar për muajt e ardhshëm. Luani. Ditë e vlefshme, dashuria në shërim. Arsye të mira për ata që fillojnë një kurs të ri studimi. Virgjeresha. Mos i nënvlerësoni takimet që mund të keni sot. Në punë, përpiquni të rishikoni atë që keni lënë prej kohësh e papërfunduar. Peshorja. Për ata që e dinë se kanë një histori të bukur dhe për ata që duan të realizojnë një dashuri, kjo është periudha e duhur. Punë e re edhe nëse parat janë akoma të ulta. Akrepi. Ju keni më shumë aftësi veprimi. Ju mund të merrni një çmim për cilësitë tuaja të padyshimta. Histori të mira që lindin në këtë moment dhe kush është me fat të ketë partnerin e duhur. Shigjetari. Keni një ambicie të fortë, por nuk ka vetëm punë, para. Unë rekomandoj që të sqaroheni nëse ka dikush që duhet t'ju jap shpjegime. Mbrëmje e lodhur. Bricjapi. Gjatë kësaj dite ka mundësi të merrni një konfirmim të bukur, kutimet e javëve të fundit duket se janë zgjidhur. Nëse ka një person që ju intereson, mos mbetni mbrapa. Ujori. Mbrojtja nga lart mund të vijë, dikush ju vëren dhe do t'ju ofrojë mundësinë të keni më të mirën në sferën profesionale. Fati po vjen sa i përket takimeve. Peshqit. Dyshime, sidomos për ata që duhet të ndjekin 2 aktivitete ose të bëjnë një zgjedhje në muajt në vijim. Kujdes me pare, vëmendje në akuza. Nëse nuk doni të humbisni horoskopin, regjistrohuni dhe aktivizoni njoftimet. Ditën e mire.